studio jemi me zonjën Drane Xhaj, e cila ka filluar të na rrëfejë nga jeta e saj në pjesën e parë të emisionit. Folëm në fakt vetëm për aktor të gjinisë maskullore, po unë nuk do doja ta anashkaloja edhe të gjinisë femërore, siç ishte Zyliha Miloti, Merita Asmaja e të tjera. Si ka qenë raporti juaj? Thash edhe në fillim që ishte fat për mu që kam punu me këto artist ka që të mlej. Unë Zylin kam 42 vjetë, sepse Zyli është mosh brez tjetër, edhe unë e kam gjetë Zylin aty, kam 42 vjetë punë që i punaj me Zylin, por përveç që kam su shumë si aktore, dhe më thanë me artin e saj, unë kam marrë shumë nga arti saj, por a ishte edhe një mike shumë e mirë. Kjo të regon që midis jush nuk ka pas konkurencë dhe as njëherë gjelozi, kjo është një shembull i mirë, apo jo? Është shumë i mirë, kina pas marrëdhënie dhe atmosferë punët mrekullushme. E gjithë trupa jonë ka qenë një trup e mrekullushme, edhe gjithmonë jena nimu me i dhanë njëni tjetrit, me nimu njëni tjetrin shumë. Unë kam su ma shumë prej atyne, sepse mu më duke të vetja shumë e vogël për atyne artistave të mlaj, por nuk ka asë njëherë o konkurenca nuk ka pas të bajnë me trupen tonë dhe kam su shumë prej Zylit. Ashtë një mike shumë e mirë, ashtë shumë e dashtun, ashtë e mrekullushme, ashtë kavaliere, ashtë e pritun, ashtë një zonjë e vërtet. Krahas talentit gjithmonë është diskutuar edhe pamja fizike, bukuria që keni pasur rju. Sa e konsideroni një armë të fort për karjerën tuaj? Sa ju ka ndihmuar? Me të thënë drejtën, paraqitja jashtë, modeste besoj. Për një, sidomos femën, që hyp në skenë, në momentin e parë ka të bëjnë shumë. Sepse një femën e hishme, një femën skenike, me hire, me këto, dhe më thanë, është një plus ma shumë. Por ma rëndësishme është talenti. Kur bëjnë të dyja bashkë, më në jashtë mrekulli. Pra, ishën të dyja bashkë e bënë... Por kjo paraqitja jashtë, nuk është sa është merit e personit. Kja është këtë të kallon zoti, nana dhe baba. Kja është përdojrë një armë më tepër. Por është një plus ma shumë. Pse gjithmonë është folur për estradën e Shkodrës, më shumë se sa për estradën e Durësit apo të Vlorës, zonja Drane? Qëfar kishtë më shumë Shkodra? Të ashti se i cila trup ka ato vlerat e veta. Por unë po ju them një rast. Mas viteve 90, sepse nuk po flasim për kohën për para, se në të gjitha festivalet është vequ estrada. E sidomos, estrada Shkodrës në gjdo analizë që u bate pas festivalit, u veqoshin femnat. Sepse aktor dijet, se aktor kishin dhe trupa tjera, po femnat e estradë Shkodrës gjithmonë janë evidentu në analizën që jash ba në festivale. Mas vite, në vitin 96, u banë Tiranë një shfaqe e shtuna e një qyteti. Në gjdo shtunë u përfaqëson të nga një qytet në këtë projekt. Pile ka pas drejtu Mirushka Bashi. Edhe nina kishin lanë për në fund. Për të gjitha trupat, bileta ishte 5.000 lek. Për trupen, nga që kishte kërkesa tjerë zakonshme dhe sala ishte aty ku ashtë Qaplini, sot të sala estradës së vjetër të estradës Tiranës, kapaciteti ishte aqë sa ishte, aty u dënë tanë Tirana me marë bileta. Bileta ishte pa mujtën me siguru për tanë, edhe thanë që do të bëjmë biletën 10.000 lek, që të tërhiqëshin njerëzit, edhe të meqë, absurd, ishte pa mujtën, aty u sydyrë, dritare, gjitha. Vetëm për të parë shfaqen. Vetëm për të parë shfaqen e Shkodrës. Përse është dashuri? Nuk e di, nga një herë them se po t'jap edhe një rast tjetër, kena pas një turne me shku në Gjino Kastër edhe në Sarandë. Atëherë i kishim me detyrim turnet. Në rrugës për bisedoshim në autobus me njeri tjetërin, ne atje nuk kanë me na kuptu si mune nana për me marë reagime, si do t'a bëjmë shfaqen, nuk jena mësu, se nuk jena mësu me bëjmë shfaqen për reagime, jena mësu në të gjitha qytetet, kina pas sukses tjerë zakonëshëm. Si do t'ja bëjmë në Gjino Kastër edhe në Sarandë? Shkuma t'je me këtë shqetsim. Edhe kishim një natë në Gjino Kastër, një natë në Sarandë. Hymë aty ishte e pa mujtë, nuk u përbalot e sala, sepse mejtën gjitha të njerëz jashtë, në ashtynë edhe një ditë tërne në bëmë edhe që faqen tjetër në Gjino Kastër. Manej shkumë në Sarandë e pa mujtë kapaciteti i salës me dzanë gjitha të njerëz, e transferu në shfaqen në kandin e lojnave. Pra, vazhdoj suksesi edhe aty. Suksesi, ja. Edhe i thamë, mas i marot e shfaqja, i thamë, për mirë, a na kuptoni ju ne?
a na merrni vesh kur flasim, sepse ne fliqim dialekt. Çfarë thon? Thon pa, ty e keni lezetin ju. Sepse pikrisht ne nuk ju edhe kurs ju kuptojmë ne na pëlqeni kur fitni. E siç duket dialekti shkodran, por jo, nuk ka vetëm kjo, ëh, sepse është edhe përmbajtje. Ne kemi pas materiale të jashtëzakonshme që kanë hyrë në fondin e art të teatrit të humorit shqiptar. Jo, patjetër, mrekullueshme. Po një ndër këto ishte edhe kjo ndoshta arsyeja, them unë. Mënyra e të folurit, mënyra e të shprehurit, patjetër. Megjithatë, për të qendruar pak edhe pak te karriera, ka një rol që ju ka mbetur peng që se keni bërë në teatr? Gjithmonë të me të peng diçka. Gjithmonë mendon se kisha bë edhe kët ose anëre kam pas me realizu këtë, por çdo gjë, domethënë dëshirat edhe mundësitë dhe njëherë nuk përputhen. Por në përgjithësi them që jam e realizuar. Unë përveç teatrit estradës, të komedisë, të varietes, unë kam luajtur edhe në disa drama. Atjetër, se nuk është vetëm komedia, është nuk edhe drama. Është vetëm komedia. Edhe për ato aktorë që janë të dy planeve është fat i madh, sepse ka artista shumë të mëlloj të humorit, por nuk kanë pas mundësi me luajtur në dramë ose nuk e kanë pas spektatori si aktor dramet. Kurse unë kam pas këtë fat, edhe jam vlerësu shumë edhe në dramë. Ku je ndjerë më mirë? Me të thënë drejten, më pëlqen shumë edhe drama. Por të kesh një karrierë 40 vjeçare në estradë, edhe është një gjini që i populli e don shumë. Është gjini që të largon stresin, të bën mundi mirë, të largon nga hallet e përditshme, nga rutina e ditës, ka shumë interes. Se ne kina pas shfaqe që i kina dhënë edhe 4-3 herë, është një premierë, ose 18 netër është Big Brother njëshin, edhe dyshi po ashtu. Ka pas shfaqe që nga ka një kushe disa netër është... Po, nëse kujtojmë për shumë dhjetë tradita... Por, në dramë du me vequ, dhe me thanë kulmin e karrierës teme, ka para 3 vjeqë kam lujt një monodramë të mjeshtrit dramaturgu të malë shqiptar Fadil Kraja. Kur ma besoj mu, në fakt ishte një përgjësi e jashtë zakonshme, sepse ai është një emen shumë i madhë në dramaturgjin shqiptare. Edhe unë e mora me shumë frikë, punova shumë. Punova jashtë zakonisht shumë, ishte një teme jashtë zakonshme, tema e trajtimit të grave, se si gratë përdhunohen, rrahen, vriten, por edhe problemet e gjyqësorit, sepse janë problemet e gjyqësorit, që të qojnë në këtë, në degradimin e shoqënisë edhe në... Edhe pata jashtë zakonisht sukses. E kam qfaqë edhe në Kosovë këtë monodramë edhe kam marrë fjalë nga më të mirat. Edhe në Shkodër, sala ishte plot, 520 vende që ka, ishte kapaciteti i plot i salës, i mushur me spektatorë dhe u prit jashtë zakonisht mirë. Ne tani do të ndjeki në fakt një tjetër kolaj me rolet që kanë vequar, i keni vequar dhe ju, dhe unë juftoj të ndishtni tani për sëri për të parë dhe emocionet që keni të kësa i shihni. E ndjekim. Shamata ka o dek o hordek. E që dënë, të padit, të rrah, edhe të fut në burg. Mendja e shnosht, në trup të shnosht. Mendja madhe e zezat zët. Kur shko mend ka kom? Kush vetë strejt? O, t'u i pyt kanë gjetë stamollin. Ja, ja, hyp këtu e shif stamollin. E dyrdele, dyrdele, tre qimë pare. Së po shkën? I përgjimi që me punë. Për fritë ma një minutë. Hami, qështë ke që një minutë mërë? Hami të morshë. A more vesh. Që ka nëmej? Ashtë feju dita me timin. Dita me timin e në feju? Po, ashtë feju. Kur maj? Për dje. Të shikohen me, të shikohen një ka zemër. Një minutë ma i zemër, një minutë. A, ma i shpirtë, hesën, shpirtë. Kur pa ashtu, në dë. Qa është të me shumë shmane? Kur pa feju, në dë. Në dë? Po kush në mërë në dë, mojnë, në ka dalë boja me trafire. E ku ishit? Ishim të doktori. Qëmër, a ko a gjo? Po, për kja, a shdiktohë që ko a gjo, me në kërëzion që ko a gjo? E, Stefanie, albanese. Na.
sa ma të rejtë. Qa thot, ma qa thot? Ja këna lënë, thët martes. Po e nisi unë, si thoni, se edhe beta disim shkon. Ma ne flitni ju, si doni, a kam i më rantën? Qa ke i më ndoni, qa ke i më ndoni? Qa ke i më ndoni? Hojde, mardreq, hojde. Hojde, mërse, si e me një që i keqë. Këmë e shku? Hojde, që koj me të plejnë. Prep? Pasi për natë, mo. Hojde. Po vi, mëj, po vi. Hojde, pra. Se s'kam ku thej qafën, vesh të ti do të vi. Puqë, me të puqë! Ma, Erdë amel, mjaltë, kretë, dashnia, shtashtë, dashnia, ashtë pull. Ti që po thu? Dashnia, ashtë qefë. Pasha shkidin e bas, prenor, ka kretë drejtë kja, një se jote. Se? Se dashnia ashtë taman qefë. Po pse? Po me pakar pun ma kishin leon mu, marë burri dhe. Po se për në Mirë dita. Kam ardhë me baj vizit. Po, zënia? Kë, ashtë yllijem, burrijem. Ja, ylli, apo pret pak jashtë? Po. Kam vizitu, kushe disa herë, doktor, s'kam lënë vend bashkë kumër, doktor. Kështu? Mirë, shtriju. Ja, ma doktor, po fëmijën e parë du me e ba me burtem. 2 kile rrushi kam hangër, të shumë du të më ardhë 62, du me e provu për sytë balit. Zëtë mi, na. A hypi? Hypi, pa hypi letë më është atë ligen. Kam pëshën? A më duke të kënë edhe nade jërdi? Pa nade kam kënë unë, pa thosh po pëshohem edhe jërë para se me shku në shpi. Por halit paketi, me lek marë dhe t'ni, me lek. Pa nade ke kënë 60 kile, që së mërën kokra mu. Pa më se luj kokra në kanarit ti. Një me të moshat ligën që. Që e 60 e se le të topi. 60 kile? Pa. Po ku më shkaj rrushi mu? Që hi unë këtë punë me zoj. Ishin disa nga rolet, por... Këtu kina bashkëpunime me Besnik Qinari, një aktor shumë i mirë. Bile kote fundit ashtu bëha dhe regji, sepse fatkecisht jemi pa regjizër, të mirë fillt regjizër. Ashme pas ka shumë eksperiencë dhe mund të drejtojnë. Pa eksperiencë, ka dhe humor shkrune dhe materiale, edhe ashtë një partner shumë i mirë, a i nëndimon gjithmonë edhe me batuta, ashtë... Shumë i dashtë unë, si do mësë në Shkoder e donë, shumë sa, shumë popullor. Ne pamë në fakt disa... Edhe Anton Krosen, aktor i ri, a i tashti ashtë aktori më i ri në stradën e Shkodrës, Muhammed Çekinin, Muhammed i amator, por ashtë i barabartë me ne profesionista shumë i mirë. Duke që se në Shqiptarët e kemi tradit humorin në natën e ndrimit të viteve, si e kujtoni përgatitjen për atë natë? Sa prova keni bërë? Se humori është i pandashëm atë natë. E dikur, kur janë ba, mramjet gala, i thonë sot, atyri kanë ba nata e ndrimit të viteve në televizion shqiptar, vishin gjitha trupat e Shqipnis, edhe kishte një përgatitje te për serioze, te për profesionale, gjithse cili vite shpaloste materialet e veta për atë natë dhe ishte shumë e rëndësishme ajo natë. Sepse atyherë s'kishte edhe alternativë tjetër, një televizioni shqiptar, edhe gjithë sytë e gjithë shqiptarve ishin aty. Ata festoshin natën e vitit të ri me ne. Kurse sot kanë ndryshu. Sot nuk është më kështu. Sot nuk është një pregatitje shumë e madhe. Sot quhen sofra. Sofra shkodrane, që e kemi të përvitshme, që... realizohet me rastin e vitit të ri, pa qka se bëhet me regjistrim për para dhe, dhe më thonë, ka ndryshu koncepti, sepse ashtë një restorant, një lokal, aty njërzit hanë e pinë, edhe në bëjmë humor, edhe ashtë krejt ndryshu. Keni parë programet e tjere të humorit që janë aktualisht në televizion e shqiptare?
I keni ndjekur edhe nuk e di çfarë mendimi keni. Ka raste, nuk e krahasuar humorin e... Që, jo të gjitha, nuk them se i kam ndjek gjitha, po ka raste që i ndjek... Ka ndryshu edhe si mendim humori, edhe si mentalitet, edhe si problematik, edhe si, si strukturë. Çfarë mungon sot nga humori shqiptar? Dikur nuk është bë humor për humor. Dikur nuk është leju banalitet. Dikur humori ka qenë humor tamam i mirëfillt i pastër humor. Sot? Sot ka ndryshu edhe koha dhe shijet. Dhe më thanë edhe këto trupa i përshtaten edhe shijeve të spektatorit. Nuk them se i nuk i gjykoj. Po beson që ka pas më shumë nivel atëre se sa tani? Ashtë punu shumë. Ashtë punu shumë. Ashtë punu shumë. Edhe kanë qenë statusi regjizorit ka kenë vete, libretisti ka qenë që ashtë një faktor shumë i rëndësishëm, sepse ashtë libreti shfaqës. Sot marrin Barcaleta dhe i kthejnë, i përpunojnë dhe i bajnë për skenë, i përshtasin për skenë. Dikur ka qenë shkrimtari që e ka bë komplet libretin e shfaqës, ose 2-3 shkrimtarë. Zonja Drane, unë nuk do doja të nashkaloja pa tjetër anën personale, pasi artisti domosdoshmërisht e ndan me publikun çdo gjë që kalon, të mirë apo të keqe. Ju në kulmin e karrierës tuaj patet një humbje, ikja nga jeta e bashortit tuaj. Dhe nuk e di si ka qenë ajo periudhë për ju teksa ju ishit në kulmin e karrierës tuaj. Ishte një periudhë shumë e vështirë për mua. Ka qenë moment shumë dramatik. Çdo humbje është dramatike. Por për mua ishte krite papritun, sepse im shoq vdiq nga infarkti, nuk është se vute edhe kur njeri u vun, gjithsesi humja është humje, por kur e shef të smur, pa ka shumë je pregatitur e kështu, pa i ku befas për 2 orë. Për mua ka qenë një humje që unë e vuj ka 14 vjetë, ka kalua dhe e vuj alasat, nuk ka ditë që unë nuk e kujtoj. Sepse për mua nuk ka qenë vetëm bashkëshort, ka qenë shok, ka qenë mik, ka qenë kritiku jem i parë, kritiku jem më i mirë, sepse kishte një kulturë për të admiru. Kishte marru matematikë, fizikë, por e njifte artin njerë zakonisht mirë. Edhe shpeshir u qudiqa se vrejtjet që mbate aja, se vitën prof generale gjithmonë e mniqte, vrejtjet që mbate aji, i përshtateshin vrejtjeve që mbate edhe regjizori, ose një mikë. Edhe për mua është një munges shumë e madhe, a i mungon jashtë maset shumë. Fatkecisht, si që thoni edhe unë isha në kulmin e karrierës teme, se për një aktor 47 vjeç është kulmi, është pjekuria, është kulmi. Edhe unë disa kohë nuk kam hypë në skenë, mas 6 muajsh ishte festivali i estradave në Vlonë, edhe sidomos i gjithë grupi, po e Zevdeta insistoj që unë sës më band të merë shapjes, doshin me më djerë dhe nga shpia. Kanë ardhë për ditë, më kanë ftu, më kanë ardhë, më kanë njekë, sepse miqësia dhe shoqënia ka qenë mbështetja ime kryesore për me përballu dhe me kalu këtë moment vështirë. Shkum në festivalin e estradave, kur kam dalë në skenë, unë jam habit. Aty ishin aktor, shumica e sallës ishin aktor prej trupave tjera. Por kishte edhe spektator, kur jam njit në skenë, me duar të rokitje, mus më kanë lanë me folë, unë e emocionova jashtë maset shumë sa e pata fështirë, ma nej me e marë vejdin për me fillu që faqen. Thash, mirë këta, po si e moren vesh, ku e ditën këta, dhe më thani ishte hapë fjala, edhe mirë po ajo pritja që më banë ata u ba dhe më shtetje shumë e madhe për mu. A ne, kur kam dorë në Shkodër, kanë kenë minutat tanë, a që spektatori nuk më lete me fillu nga duar të rokitjet e këta, e dikur e më lolla vedin, po që të tjeshtu i lotu, edhe të kalosh fill, për me ba me qesh, ishte shkapërcim shumë i malë. E më lolla vedin edhe i thash, ashtë më shtetja juj, për krahja juj, duar të rokitjet tuja, që më bajnë mu të fort për me kenë këtu, edhe më desh me nëru komplet atmosferë, komplet me dalë tjetër kund me të ba humër, edhe ishte pritje e jashtëzakonshme. Pra, ne spektatorët e vujnë edhe gëzojnë me ne. Gëzojnë me ne kur kemi arritje, suksese, festa, gëzime, por vujnë edhe kur kemi drama, plage, gjithçka tjetër. Janë ata që na bajnë ne me kanë gjallë, janë oksigjeni jonë, janë mbështetja jonë ma e madhe, janë motivi që ne të bajmë ma të mirën për ta.
Edhe se të rish 42 vjetë në skenë, thu, aman me ju mërzita në i herë, më duket edhe mu vedja si kur, o zëtë, po, a do të ketë në i fondë këshu, edhe ata gjithmonë kërkojnë edhe gjithmonë, a je të kje premjera je, je të kje premjera tjetër, je këtu të kje premjera, je atje. Duan të të shojnë, duan të të shojnë. Dhe me thanë, deri sa ata të më kërkojnë, unë do të jemë në skenë. Dhe duhet të jeni. Mi gjate, për shfaqet për fëmijet, doja të flisnim pak. Si keni marrëdhënie me fëmijet tani? Me fëmijët është gjaja më e bukur që mund të jetë për një artist që të punoj edhe të japi shfaqje për fëmijë. Për mu është një kënaqësi e jashtëzakonshme. Kam 3 vite që marr pjesë në teatrin e kukullave. Vetëm kur shef ato sy të qeshur, ato fëmijë të sinqertë, ato fëmijë që nuk është spektatori më i qiltër, spektatori që nuk gjykon e bani mirë, e bani keq, bani lapsus, bani kështu, bani ashtu, si ishte mirë sot, ishte mirë, është spektatori më i mrekullueshëm që mund të jetë. Edhe unë gjithmonë hapje shfaqjes, dal përpara dhe them një 2-3 fjalë sa me vu qetësinë kështu, se ka interes të jashtëzakonshëm. E i them, e dini ju që jeni spektatori më i bukur i qytetit ton, edhe sa më shumë që ju t'i afroheni dhe të rriteni me dashurinë për teatrin, aq më i bukur do të jetë vendi jonë nesër. Shkodrën, Shkodrën nuk do të ndrojë me asnjë gjë në botë, me asnjë qytet tjetër? Ja. Kam pas oferta për me ikë edhe prej Shkodrës, më ardha edhe në Tiranë. Por nga një herë, kur më ndodhi kjo fatkeqësia dhe e menosha një herë, prap u stepsha, u tërhiqsha, thosha ja, unë si Shkodra, sepse Shkodra më bani kja që jam. Në Shkodër u linda, në Shkodër u rrita, më dha këtë emën, Shkodra kam, i kam bërë shumë Shkodrës. Sepse më i bukëri vëmë këtë dhe, ashtë Shkodra ku kam le, krenar për të unë jam, ma të bukur sa atë nuk kam. Ishte mbylla më e bukur që mund të bënit për këtë intervistë. Nuk e di, më keni emocionuar shumë. Ju falenderoj vërtet. Më nxitet ti pa kujtove Shkodrën, unë Shkodrën e kam po, në zemër. Shkodra... Ashtu siç kam teatrin, sepse teatri është e gjithë jeta ime. Aty kam djalin, kam vajzën, kam bashkëshortin, kam tanë, sepse unë jam e vetme. Faleminderit shumë. Ishte një kënaqësi e jashtëzakonshme që t'ju kisha këtu në studio dhe shpresoj të jeni ndjerë mirë. Dhe shpresoj të kemi lënë një kujtim të bukur. Faleminderit shumë, edhe unë ty të uroj me gjithë zemër, vetëm arritje dhe të jesh gjithmonë kështu e bukur, e freskët, e shkathët, e mirë, ashtu si e ëmbël. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ne do të kalojmë në pak minuta publicitet, do të rikthehemi pas pak.